fjallën zonja Kalaja e ndjekim. E 38. Kjo është kauza jonë. Kjo është kauza jonë deri në fund të kësaj beteje dhe ne nuk tërhiqemi derisa në sheshin e teatrit të rindërtohet teatri aty dhe ashtu siç ishte. Ne do vazhdojmë të vim këtu. Ardhja e radhës do jetë të hënën. Juftojmë edhe juve që vazhdoni të na ndihni nga ngrohtësia e banesave ose nga kafet ku shikoni se si del live banditi i bashkis, juftojmë të na bashkoheni. Nga ana tjetër, unë ju bëjmë dije se një nga akuzat që ne kemi ngritur dhe besoj të gjithë jeni të bindur sot e kësaj dite, është akuza e grupit të strukturuar kriminal. Ne sot jemi përpara faktit që kemi një grup të strukturuar kriminal që drejtohet nga Edi Rama dhe Erjon Veliaj dhe ju e dini po shumë mirë që veprat penale që bëhen në bashkëpunim rëndojnë pozicionin e të akuzuarit dhe të pandehurit që do jetë shumë shpejt përpara drejtësisë. Ndaj, unë përveç se ju bëj thirrje që të na bashkoheni sepse do përfutojmë ke ajo thënia e priftit që tha kur erdhën më morën mua nuk ishte mbetur as kush që të fliste, i bëj thirrje spakut që ne do vazhdojmë të jemi këtu derisa ata të reagojnë në zbatim të ligjit, në zbatim të kushtetutës, sepse i kemi paguar miliona euro për reformën në drejtësi. Madje disa miliona euro e kemi bërë dhe publike, kanë kaluar nga gruaja e ministrit të brendshëm Delina Fico, ose ish gruaja e kryeministrit, duke e komplementuar thellësisht reformën në drejtësi. Prandaj dhe spaku ka frikë të reagoj, sepse i ka marrë lekët nga Delina Fico, kanë të drejta dhe. Vazhdojnë të paguhen në përmjet Delina Ficos, në një form apo në një form tjetër. Por kjo, jo vetëm që neve nuk na trëmb, kjo neve na bën më të fort, kjo neve na motivon më shumë, që ne të vazhdojmë këtu, të vim, do vim prap, do vim sërish, pra duke filluar në që nga dita e hënë, nëse nuk kemi një reagim, sepse është emergjente përsa kohë që banditi që treton Tiranën, Erjon Velia i thot do filloj punimet. Çfar pret spaku për të marrë masën e sekuestrës mbi truallin? A mundet dot që ti mos bësh sekuestron në skenën e krimit, në vendin ku është përdorur për të kryer një krim? Kjo është aja e jurisprudencës. Nuk e din këta spakistët, e din shumë mirë. Por, janë nën presion. E fundit që dua të ndaj me ju, është gara që është hapur për kreun e spakut. Besoj e dëgjua dje, ajo KLP-ja, se kanë bërë dhe a 100 institucione organe drejtimi, ajo KLP-ja që e paguajmë ne me miliona euro, i kemi paguar dhe godinat me miliona euro, edhe ato trajnimet dhe seminaret i bënë në për hotele private.